Samir, atë pa të vetë ty a jo? A veç ka thonën për shkoj? A po, ke ka pas letë, a? E lezet që më kondë, kur nërdojnë ta dinar gjithën, që që jesin falë. Mora e qiti filxën, piu filxën edhe për këshyur filxën edhe dhe të thëtë të zhvije dhe të tha që qërë një qikë të paske shpejt, të paske me martu edhe paske me martu këto. E jo i shalë. Dhe të këti po shalë. E, sa janë kanë ato këto, ty t'ka pas pëlqy, a? Po, po. Faleminderit shumë. Na ju henim në barë. Jo, po, faleminderit shumë që na hap dyrt, se t'ri ashem. Shumë faleminderit. Hajde rrugat morë. Ju raj gjatë mirë, m'jan mirë që u taku. T'fala Kosovës, ishalla jeni patriotë dhe do një venin ma shumë se vetën. Po thu që venin ma shumë se vetën, o? Ma shumë se vetën do t'me dash venin. Që se ki që dashni kur patriotësi. Faleminderit shumë, dhe njëherë. Unë ju raj gjdo të mirë, faleminderit. Po gëzona kur po takoj si njerës që po muna me diskutu temat ndryshme, edhe që po mujnë me kalzu për jetën e tyne, sfidat e tyre, jetë e tjera. Riletat e lëshuta me siguri jashtë në vokrë i market. Se ka na i sen fadil vokrën, të pësë. Shëndetje, si ka lutë, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Prisht dhe ishtë avim pyta, a keni na i sen fadil vokrën? Po, për një nga? Alla ile, jo vi që le dzova, atash mësë e keni naj. Që që? Ato lajnë, ato ka pasar, baba. A i niko na herë në stadion atje të na? Po, ka kanë burin, ka kanë, po unë të shpije tina, jam kanë. A mdoget familjarë të vokrët, a? Po. Në kështë të folj me bashkëshorten veç hamendsova, atash mësë rasisht. Edhe më tregoj bashkëshortja juta, po? Po. Që jeni familjar me Fadil Vokrën. E vërtet është... Lindriti, më falë. Ida jeti, Ida Vokrën. Vim nga një familje kosovarë. Vokrën dhe jemi të sfeqë Lespodjeves. Jemi këto që unë 57 vjeqë për bëj, jemi të komle. Interesant. Traditët e generuit mirë të kosovarëve. Nështë, apo ta thamë shumë drejt për drejt, po a kisha mujt, së di jo a jeni agjeru shumë, po me këshyre dhe iftari, se qëfar harmonie ka këto. Bëjnë mirë si ju ka po zotë. A jeni t'gatë shumë dhe tona? Në gjinu shumë jam, se va, po është me sama shumë e bo, me shkep iftare.